Modele suksesi. Personazhi ynë sotëm është një zonjë që karakterizohet nga energji, guxim, ambicie për të eksploruar gjëra të reja. Në fakt, me profesion është mësuese e gjuhës angleze, por i dukej e pamjaftueshme për potencialin që zotronte. Ndaj 24 vite më parë, fillon krejt rastësisht me një program të shkëmbimeve kulturore, program që ju mundësonte të rinjve të studionin një vit ose një semestër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më pas fillon të punoj me shkollat verore në Angli, ku për shumë vite ka shoqëruar fëmi të moshave 12 deri 17 vjeç, çdo verë në Brighton, në një nga shkollat më të mira në Angli. Të gjitha këto i krijuan shumë kontakte në Angli dhe Amerikë, gjë e cila e nxiti drejt një fushe që nuk e kishte provuar më parë, siç është fusha e biznesit. Kështu para 8 vitesh bëhet pjesë e korporatës Kouzon, korporat shumë e fuqishme me programe studimi dhe punësimi. Natyrisht jo gjithçka ishte e lehtë që në fillim, por për personazhin ton duket se s'ka gjë të pamundur dhe tashmë përmes aktivitetit të saj ka punësuar qindra të rinj në të gjithë botën. Kam kënaqësi që sot ta kem në studio zonjën e nderuar Afërdita Rrumbullaku. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Ju falenderoj pamas që më keni ftuar në këtë studio, kaq të dëgjuar dhe të ndjekur dhe besoj se sot do të bisedojmë bashkë për gjërat të cilat unë kam prekur me dorë që për 24 vitesh dhe vazhdoj të prek. Në fakt, kur numëroj ato çka ke bërë dhe bën, Afërdita, bindem në forcën, fuqinë, potencialin që bart një grua, që jo vetëm është e barabart, por duhet thënë që kalon edhe gjinin tjetër. Ju falenderoj. Nuk e quaj kompliment, por e quaj një gjë krejt reale për sa i përket personit tim, sepse un kam prej shumë vitesh që punoj me një ritëm të tillë që ndoshta ndonjëherë them a jam un që po e ndjek ritmin e jetës në këtë formë. Kam një ditë shumë të ndarkuar, kam një javë të ndarkuar, ndoshta kam muaj të ndarkuar, por në fund jam shumë e lumtur sepse realizoj misionet e mia, ato për të cilat i kam përkushtuar vetes prej shumë vitesh. Në fakt që në impaktin e parë, në takimin e parë së bashku, unë në vurare që kam bëjmë një grua shumë energjike. Gjithmonë ke qenë kaq energjike? Po, besoj se energjia s'më ka shtëruar kur dhe s'do më shtëroj. Do punoj ndoshta dhe shumë vite të tjera. Por në fillime ka qenë krejt ndryshe. Unë kam shumë vite që kam filluar aktivitetet e mia që kanë qenë përveç punës që kam bërë si mësuese, e cila vërtet më ka dhënë dhe ajo shanse shumë të mira për të qenë në kontakte me njerëz të cilët kanë pasur mundësinë të më shprehin dëshirat e tyre për fëmijët ose ndoshta edhe vetë nxënësit, kanë pasur dëshirat e tyre për të udhëtuar, për të bërë shkolla jashtë dhe kryesisht gjitha këtyre. Energjia jote është tëndja, më duket mua, është brenda. Po, energjinë besoj se ka, nuk më shtër dot. Kjo puna e fundit që je duke bër apo gjithmonë kështu ka qenë natyrë? Jo, gjithmonë kështu kam qenë natyrë energjike. Por të them të drejtën, vitet e fundit kjo energji në duke është shtuar shumë, por edhe lodhem, edhe ndjek kënaqësi, edhe mendoj që përkryej një mision shumë human, sepse ju jap njerëzve mundësira të cilat ato nuk i kanë menduar më parë që mund t'i gjeni në Shqipëri. Kam sjellur si të reja, kjo më ka bërë të ndjehem gjithmonë shumë e qetë, shumë e lumtur. Dhe kjo ndoshta është nxitja ime kryesore që un kam energji shumë të mirë dhe shumë pozitive. Ajo që më ka bërë përshtypje Afërdita është se te këtij bashkohen dy cilësi të çuditshme, do të thosha. Ndërkohë që nuk e qen thjesht një mësuese e gjuhës angleze, por edhe punojse shkencore, apo bashkautore teksti, apo transmetuese në televizion e lëndës së gjuhës angleze për maturën shtetërore, pra megjithëse e suksesshme në këtë fushë, hidhesh në një tjetër fushë siç është ajo e biznesit. Cili ka qenë motivi që ju shtyu drejt këtij fundi? Po, shumë e vërtet. Në fillimet e mia unë duke punuar si mësuese gjuhës angleze dhe në shkolla me shumë zë, siç është shkolla e mesme Sami Frashëri, jam ndier shumë e lumtur dhe kam pasur një ambicie të brendshme shumë pozitive, në të cilën kam menduar që në fushën e arsimit, pse të mos kem gjithçka që mund të ketë një mësuese gjuhës angleze. Dhe mendoj, ato që ju përmendët unë vërtet i kam kaluar dhe i kam eksperiencat e mia të mëparshme, të cilat në fillimet e mia të karrierës që mendoj që mund të quhem tani karrierës së biznesit, ato kanë qenë pjesë e kurrikulës shkollore, mendoj që i kam realizuar shumë pozitivisht dhe i kam arritur të gjitha me energjitë e mia. Më kujtohet një herë kur jam ftuar në televizion për të provuar bashkë me shumë mësuese të tjera, të cilat dhe ato jepnin lëndën e gjuhës angleze. Dhe më kujtohet si sot ajo ditë kur mbas shumë provash që kishin bërë, sa po hyra në studio, drejtoresha e televizionit më tha
Nuk e di, po pa ju provuar mendoj që ju jeni. Dhe unë çudita fillova të qeshja dhe i thash, "Jo, jo, ti do më provosh, sepse unë jam shumë e bindur që mbas provës mund të më thoni çdo lloj konkluzione." Në fund më zgjodhi mua. Nuk e di, ndoshta mënyra ime komunikimit transmetoi shumë jo vetëm pozitivitet, por kam shumë dëshirë që komunikimin me njerëzit ta kem sa më njerëzor dhe i jap energji pozitive dhe tjetrit ashtu sikur se kam edhe vetë. Reflekton ndonjëherë me veten Afërdita, jo vetëm për këtë dalje, për këtë pjesën e komunikimit, por për shumë gjëra që ke bërë në jetë dhe bën, çfarë të dallon nga gratë e tjera që, si të thuash, ke dalluar dhe në profesion? Mendoj që njeriu duhet të ketë objektiva. Unë në jetë kam pasur shumë objektiva dhe them se nëse ke objektiva, nëse fillon ditën me një agjendë tënden, të cilën thua do të bëj të pamundur për ta realizuar, çdo gjë realizohet. Kur e fillon ditën e punës me një dëshirë për të punuar, kur e fillon ditën e punës me mendjen për të realizuar gjithçka që ke në mendjen tënde për të kryer brenda ditës, gjithçka realizohet. Është vetëm vullneti, është vetëm dëshira e madhe që mund të ketë çdo njeri. Është ajo dëshirë për të pasur sa më shumë njerëz dhe gjëra pozitive rreth vetes që të inkurajon dhe të jep forcë që të çosh gjërat deri në fund. Mendoj që sekreti çdo gjëje është vullneti, është dëshira, është pozitiviteti, është dhe bashkëpunimi që duhet të kesh me njerëzit. Se ne zakonisht në emisionin ton kemi zgjedhur që të promovojmë modele të suksesshme për të mësuar të gjithë që na dëgjojnë se çfarë duhet të zotrojnë ato për të qenë pikërisht kaq të guximshme për të ndërmarrë iniciativa të tilla dhe të mos rrëzohen. Nuk e di, ai rrëzuar ndonjëherë Afërdita? Mendoj që rrëzime tamam nuk kam patur. Gjithmonë në jetë njeriu ka gjëra të cilat nuk i ecin 100% siç duhet, por që të kem pasur disfata jo. Në iniciativat që kam marrë kam dalë e suksesshme. Jo 100% sepse çdo iniciativë në fillimet e saj ka përpjekje, ka probleme të ndryshme, ka pendisa që ndesh, ka njerëz që kundërshtojnë, ka njerëz që ndoshta e shikojnë dhe me pak ambicie dhe mendojnë që çfarë ka kjo më shumë se unë, dhe ndoshta në këtë aspekt njerëzor mendoj që mund të kem pasur xhelozi ose, por unë nuk i kam sfiduar këto gjëra. Mendoj që gjëja më e rëndësishme që duhet të ketë një femër është që në radhë të parë ta filloj të mirën që nga familja e saj. Sepse familja, mendoj unë, është baza. Nëse nuk ke mbështetës familjen, fëmijën, bashortin, motra, vëllezër, në qoftë se ata nuk të mbështesin, do ndjesh shumë keq. Por mendoj që çelësi i çdo suksesi është në radhë të parë tek njeriu, tek objektivat që ka, tek një femër që të jetë kompletuar, duhet të punojë dhe duhet të ketë ambicie ashtu sikur edhe mashkulli. Përgjithsisht gratë shqiptare, kur janë të tilla me kaq energji dhe me kaq iniciativa të guximshme, kanë prapa një bashkëshort nxitës, po jo aq të guximshëm. Të them të vërtetën, qëndron shumë ajo që thatë juve, që jo gjithmonë bashkëshortët të mbështesin. Më kujtohet një moment kur unë pata një ftesë në korporata Kouzon dhe na u deshi të bënim disa takime paraprake për ta shpallur bashkëpunimin të hapur. Natyrisht unë çdo gjë e diskutoj në familje, të gjitha emailet që merja, të gjitha propozimet që kisha, të gjithë komunikimin që pata, natyrisht me personat që ishin në krye të korporatës. Bashortin fillimisht nuk më mbështeti shumë, ose ndoshta pati një hezitim dhe më tha, mos ndoshta është një iniciativë e tepruar, sepse më duken gjëra që ndoshta do jetë e vështirë që ti arrish, sepse kur nuk i ke prekur, gjërat në përgjithësi të duken të vështira, por mbasi prek, pastaj e shikon që s'ka gjë që të prekësh që të jetë e pamundur. Në fillimet në bashkëpunim me korporatën Kouzon, mendoj që kam pasur pak kundërshtime në bashkëshorti. Por nëse sot ai do të ishte, po shumë, dhe nëse sot ai do të ishte bashkë me mua këtu, do të thoshte për gëzoj gruan, për iniciativën, për arritjet dhe e falenderoj që familjen tonë e futi në këtë rrugë kaq të bukur dhe kaq njerëzore që ju jep kaq mundësi të mira njerëzve të rinjve dhe veçanërisht. Me qënë se jemi tek familja, në do të qëndrojmë këtu. Në fakt ke një familje të vogël, vetëm një vajzë, duket si pak e letë
për të qenë një grua kaq aktive në jetën profesionale? Nëse do të kishe një familje më të madhe me më shumë fëmijë, a do ta kishe të mundur këtë gjë? Mendoj që do ta bëja, sepse në vitet që kam filluar bashkëpunime me korporatën, para 8 vitesh, mos të themi para 24 vitesh, në vitet e para kur kam filluar të punoj me programet High School Exchange me shkollat verore në Angli, unë kam pasur familje akoma më të madhe sepse kam pasur dhe prindrit e bashortit, të cilët kanë jetuar me mua për shumë vite. Ato vetëm 4 vite janë që nuk jetojnë mes nesh, ndërsa më përpara unë kam qenë një familje shumë më e madhe. Por mendoj që nuk është privilegj të kesh një fëmijë. Ashtu siç kam edukuar, siç kam raportet me vajzën, do t'i kisha edhe me një fëmijë të dytë, ndoshta edhe me një fëmijë të tretë. Pavarësisht se kohët e fundit në gruston e njerëzve që ndron që numri i fëmijëve është pak më i kufizuar, vërtet, Unë nuk mendoj që nëse do kisha dy fëmijë do isha më e kushtozuar. Natyrisht do të luftoja më shumë, do të punoja më shumë, do të përpiqesha më tepër sepse duhet kisha hapësirë kohore edhe për fëmijën tjetër, por mendoj që gjithçka rrihet. Ka qenë lehtë Afërdita që ndërkohë që bën bashkëshorten, bën nënën, ke edhe një profesion kaq të ngarkuar? Nuk është e lehtë, absolutisht. Por nëse gjatë ditës punon, ke rezultat, kënaqesh, ndjen kënaqësinë e punës, ndjen dhe kënaqësinë të qenit një njeri që i ndihmon të tjerët. Kur kthehesh në shtëpi pavarësisht nga lodhja, mendon dhe kthen kokën pas ose mendon çfarë kam bërë sot, atëherë lodhjes i thua i tutje, nuk të ndjej. Por faktikisht puna ka shumë lodhje. Veçanërisht puna kur ke të bësh me njerëz të ndryshëm, me komunikime të ndryshme. Unë sot që jam këtu në studion tuaj, kam patur për 2 orë 17 veta, të cilëve unë ju kam përshkruar gjithçka që ne bëjmë brenda zyrës tonë, sepse duhet që t'ju prezantoja në mënyrë që ata të jenë të sigurt për çdo hap që hedhin dhe për çdo bashkëpunim që mund të bëjnë në të ardhmen me neve. Duket si një energji e gjinisë tonë kjo, që ne nuk stepemi përballë vështirësive dhe sakrificave. Kam përshtypjen që po të ishte për një mashkull, ai do të kishte shtyr diçka për nesër. Jo, unë jam ajo tip gruaje që nuk dua ta lë punën e sotme për nesër. Madje kur largohem nga zyra, mendoj që çfarë kam lënë, ndonjëherë e mbyll derën e zyrës dhe kthehem prapë them jo, do ta bëj edhe këtë gjë sepse nesër mbas është vonë për ta bërë. Ka shumë raste të cilat të bëjnë të mendosh që është shumë më mirë ti bësh sot ato që duhet të bësh nesër. Kujt i detyrohesh për këtë gjë? Afërdita, ajo të gjithë e kanë. Mendoj që në radhë të parë unë rrjedh nga një familje shumë qytetare, shumë njerëz të mirë. Prindrit kanë qenë shumë arsimdashës, kanë qenë njerëz të cilët na kanë inkurajuar. Rrjedh nga një familje shumë e madhe. Në familjen tonë jemi 5 motra dhe 2 vëllezër. Sot jemi me nipër dhe me mbesa, pra përbëjmë një familje shumë të madhe. Energjit mendoj që i kam qenë nga familja, pasi ne të gjithë fëmijët, sepse tani jemi nëna dhe babalar, kemi shumë energji pozitive dhe kemi shumë pozitivitet me të tjerët. Mendojmë që gjithçka që duhet të bëjmë, ta bëjmë në më të mirën tonë. Është një them që është pak gjenetike, është një gjë e transmetuar dhe nga prindrit. Prindrit e mirë në përgjithësi rrisin dhe edukojnë fëmijët mirë. Mendoj që jam produkt i një familje shumë të mirë. Dhe mendoj që po të ishin gjallë prindrit të ndjeshin shumë krenar për çdo gjë që kam arritur, sepse prindja të njësi ka, kur shikon fëmijën të realizuar, mendojnë që kam bërë më të mirë në jetën tima. Ashtu si që mendojnë dhe neve tani për fëmijë tanë. Dhe si kurse thash që një familje vogël është pak luks për të bërë një grua biznesmene dhe aktive, ashtu si që jeni ju, mendoj që një familje me aq antarë sa që e rritur të bën shumë punëtor, sepse vetë vetiu s'ke shumë mundësi, lastimi, për gdhelje, se cili duhet bëj punën e vetë se ndryshe nuk menaxhohet një familje madhe. Është shumë e vërtet. Kjo është një fat pikërisht për të ardhmen e çdo individi. Po, është shumë e vërtet, është shumë e vërtet. Pavarësisht nga origjina që unë jetë në një familje shumë e madhe, unë jam Tiranës në origjinë. Të qenit një familje e vogël në këtë moment mua më privilegjon shumë që të punoj shumë më tepër as mund të punoja po të kisha familje shumë të madhe. Jam e ndërgjegjshme për këtë. Aq më tepër që në rastin tim, unë përveç se kam dy vajza të tjera të punësuara, vajza ime është krau i mjaft. Dhe është edukuar dhe po rritet me frymën e punës dhe me gjithçka që mendoj që është transmetimi i asaj që unë kam dashur t'i jap vajzës.
Sikur se më theja Afërdita që je shumë pozitive, kjo ka qenë një nga cilësit që të dalon nga gratë dhe të bën që të jesh e sukseshme, unë shikoj që në të gjithë të studion e po përcjellin vetëm pjesën pozitive. Ideja e sotme është që nëse ti do të jesh kaq i sukseshëm, nuk duhet të sentimentalizohesh, po ti duhet të shkelësh, të ecësh qoftë edhe mbi tjetrin dhe të ecësh përpara. Po duket se me ty kjo s'ka lidhje. Jo, mendoj që nuk është parim shumë. Jo gjithmonë. Jo. Në përgjithësi nuk duhet të ndodhë ajo, sepse unë punoj dhe me një moshë shumë specifike tani, me moshë të re, mosha 20 deri në 35, të cilët kanë dhe hallet e tyre, sepse ne e dim fare mirë dhe çdo vështirësitë që ka jeta, janë të pambaruar shkollat, janë në familje që me bazë ekonomike jo të mirë. Kush do të ishte ai i ri dhe i re nëse do të kishte të gjitha kushtet ekonomike që do të ndonte të largohej dhe të punonte në fund të botës? Them në fund të botës sepse të rinj dhe të reja, të cilët ne punsojmë, punojnë në të gjitha skajet e botës. Ndoshta ju duket çudi, por natën e vitit të ri unë marr urime nga të gjithë skajet e globit. Këtë vit kisha urim nga Alaska, nga Zelanda e Re, nga Australia, nga Karaibet, pra nga të gjitha ata të cilëve ne ju kemi dhënë mundësi në art që të punojnë dhe të fitojnë dhe të udhtojnë njëkohësisht. Ka qenë fati që të ka bërë kjo që je Afërdita? Apo ke kapur vetë fatin? Mendoj që kam kapur vetë fatin. Jam grua luftarake që gjithmonë mendoj çfarë duhet të bëj për nesër, çfarë duhet të bëj një diçka të re. A është e lehtë jesh grua biznesmene në Shqipëri? Mendoj që është shumë e vështirë. Mendoj që është shumë e vështirë sepse tek neve, të partën unë personalisht nuk jam nga ato gra që kam vetëm biznesin dhe familjen kam braktisur. Unë e filloj ditën nga familja, e filloj ditën nga gatimin, nga pastrimin, nga gjitha, sepse quaj shumë të tepërt që të kem një punëtore gjatë gjithë javës në shtëpi, por mendoj që dhe shtëpia është një pjesë e gëzimit dhe satisfakcionit që jep një gruaje. Biznesi është pjesa tjetër. Natyrisht biznesi do përpjekje, do mundime, do të punosh shumë, do përballje, do të kalosh vështirësi, por edhe familja dhe shtëpia dhe gjithçka mendoj që janë pjesë e domosdoshme e çdo gruaje që pret biznesin. Çfarë nuk duhet të bësh kur, kur je një grua biznesmene? Nuk duhet të fyesh njerëz, nuk duhet të përbuzësh, nuk duhet të shikosh të tjerë edhe ato që s'janë të realizuar dhe me syrin kritik. Duhet të ndimosh, duhet t'i bësh, t'i nxisësh që të bëhen më luftarak, duhet që t'japësh mbështetje aty ku duhet, ndoshta dhe të ndimosh aty ku duhet. Çfarë duhet kultivosh më shumë që të jesh e suksesshme si një biznesmen? Mendoj që duhet të kesh besim në forcat e tua dhe duhet të kërkosh dhe bashkëpunim nga të tjerët dhe të zgjerohesh dhe të përfshish në biznes njerëz të rinj dhe t'i pranosh idetë tyre. Aktiviteti jonë është shumë i suksesshëm. Mendoj që është aq i suksesshëm saqë çka menduar që do të arrija një ditë. Në qoftë se dikur ndodhte që ne kishim 2-3 veta që punsoheshin, vinin në zyrë, komunikimi ishte, kishim hapësira kohore, unë tani them se më ndodhë që shpesh në zyrë mund të jenë 12-13 veta bashkë, në atë zyrë që ndoshta 10 vënde ka për të ulur, por kështu ndodhë. Sa vjetë ju bën këtë aktiviteti? Këtë aktiviteti jonë, punësimit në kroqere, ka 8 vite, që ne jemi me zyrë dhe 9 vite që kemi punuar. Unë kam bërë trajnime të ndryshme. Jo sepse kemi ekskluzivitetin e punësimit për kroqeret në Shqipëri? Ne kemi ekskluzivitetin e punësimit për kroqeret. Nëse do t'ishte, do flisim për kroqeret, do doja një emision tjetër. Sepse kroqeret janë një fush që ato që nuk i din, kur i prekin, çuditen, thonë, shqendrat jo mrekulli. Jo, e vërtet, ndërsa i thoja që kam tëftuar një zonjë që këmeret me kroqeret, çfarë janë kroqeret,
çfarë është ky punësim, shumë njerëz nuk dinin asgjë. Okay. Kam bërë përshtypje. Para disa ditësh më erdhi një djalë i cili ka bërë 5 kontrata me neve, është na kruja, është një djalë shumë i mirë, shumë qytetar dhe shumë i ka arritur dhe ai ato objektivat e tija. Dhe më tha që një person, një gazetar i njohur i onit, i kishte shkruar atë dhe i kishte thënë që ku jeni tani, sepse si duket e kanë ndjekur në Instagram që ai ka postuar në çdo cep i botës. Mm-hmm. Dhe atë ditë tha unë isha në ishull Kajman, tha, dhe më tha që si mund të vi dhe unë në ishull Kajman. Mm-hmm. I thash, tha, zotri, unë nuk jam turist, unë jam punonjës. Mm-hmm. Unë punoj natën dhe gëzoj ditën, sepse punoj në një kroçere. Dhe ai ishte çuditur, gazetari, mm-hmm, që thënë dhe unë nuk e dija. Madi ishe kërkuar këti djalit që në një emision të shpejt të bërë një bashkëpunim. Dhe këtë djalit që të thënë, po pa tjetër, do marim shefen e madhe, zonjën, dhe do vivim një grup të rinjsh. Është një mundësia artë, kroçeret janë një mundësia artë. Mendoj që kroçeret sot për sot janë standardi më i lartë i industrisë të turizmet. Në një kroçere e gjen veten si në një hotel me 7 yje, jo me 5. Mm-hmm. Ka shumë kroçere që janë aq të mëdha sa janë jashtë imagjinatës tonë. Njerëzit të cilët ne kemi punësuar janë në të gjithë botën. Janë atje ku është turizmi, atje ku është udhëtimi, atje ku është kurioziteti, atje ku është bota më e bukur. Nuk janë vetëm shqiptarët që punojnë, aty ka 60 deri në 65 nacionalitete të ndryshme. Ka një ndërthurje kulturore të tillë që është ndoshta pjesa më e bukur dhe atyre që punësohen, sepse kanë fatin ta gjejnë veten mes kulturave të ndryshme, mes njerëzve nga vende të ndryshme të botës, gjuhë të ndryshme. Sa vite ka që operon ky lloj turizmi? 20 vjet. Ndoshta edhe më pak më shumë se 20 vjet, turizmi i kroçereve ka filluar, por mendoj që është në lulëzimin e tij, sepse shikoj që çdo kompani kroçeresh, duke filluar që nga Royal Caribbean, nga Norwegian Cruise Line, Viking Cruises, Mediterranean Cruise Line, janë këto emrat në zë të kompanive dhe më së fundi dhe Karnivali, përveç se kanë organizojnë kruse të ndryshme, pra ture të ndryshme për turistë, se kruse të thotë tur me anije, por kanë arritur të blejnë ishuj. Dhe në për Karaibe, tregojnë me kishë, ty është isholi i kompanisë në Norwegian Cruise Line, ty është isholi i kompanisë në Royal Caribbean. Sa të rinj duhen punësuar brënda një viti, për shumë nga Shqipëria? Shumë. Sa ka një numër të përfaktuar që ka shtë rinjë jo, absolutisht jo. Tek neve punësohen 365 ditët e vitit, punësohet në... Se ndosë shpesh që njerëzit pyesin, kur është dita fundit e aplikimeve, i them, hajde një se sra ditë fundit tek ne mund punësohesh natën e vitit ri, mund kalosh intervisa dhe shlon, dhe fillon jetën tënde në anije. Fillimet kaq të lehta kanë qenë të kësaj vendarie? Jo, absolutisht. Mm-hmm. Fillimet kanë qenë të vështira. Unë jam favorizuar shumë në fakti që kam punuar mësuese, dhe aplikantët e mi të parë, ata të guxuarit e mi të parë, janë djem kryesisht nga ishën zënës të mi të shkollës Sami Frashëri, që kanë mundur të guxojnë dhe të prekin eksperiencën e re. Ka dhe zona të ndryshme të tjera, për shumë vajzat e firit janë shumë të ruzimshme. Uh-huh. Kemi vajza nga Vlora, kemi djem dhe vajza nga gjithë Shqipëria, por tani kemi mundur shumë të epër të deportojmë në jugur, në Sarandën, Gjirokastrën, sepse këta të rinjë janë në vënde ku ka turizm, ku ka turizm dhe nuk fitojnë lek, në një kohë që shkojnë në një turizm, ku mësojnë, marrin eksperjenca, bëjnë lek, dhe pse jo një ditë të gjithë kjo armatë të rinjsh që prekin botën, ikin me një gjuhë dhe vinë me dy, me tre, sepse mësojnë dhe në bord të anijeve gjuhë huaja, të mos hapin bizneset të sukseshme në Shqipëri. Shqipëria është e bukur, asë një gjithë kanë Karaibët më të bukur se jugu janë, por kanë infrastrukturën, kanë lojën e turizmit të zhvilluar atje, shërbime. Ka një shkollë të veçantë turizmi, besoj që trajnohen të gjithë ata që punësohen në këto procese. Pa tjetër. Unë jam kurioze për një gjë. Pasi këto përfundojnë kontratën e tyre, qoftë edhe të përsëritur, kthehen në Shqipëri apo ndosht që mbeten jashtë? Jo, në përgjithësi ato që ne punësojmë, prandaj dhe ju thash në fillim që zyra është ka dhe gjërat e saj delikate, në përgjithësi kthehen. Je në periudhën më dinamike të jetës tënde, si është ritmi i jetës? Ritmi i jetës është në shumë i vrullshëm dhe mendoj se ky vrull do të vazhdojë.
do të përfshi dhe njerëz të tjerë që të marrin avrullim dhe që të transmetoj sa më shumë pozitivitet dhe të jap sa më shumë jo vetëm zyrës, por edhe njerëzve të cilët e prekin zyrën tonë. Të falenderoj shumë. Të falenderoj dhe unë shumë, sepse e kishim haruar radion, por ndoshta kjo do të jetë një rikthim për t'ju thënë ndërgrave të tjera suksesshme e janë në Radio Tirana. E pra të nderuar miq, ishte edhe për sonte sociologjia e suksesit. Unë Kozeta Hoxha, së bashku me operatorin e zërit Redi Kristo, ju falenderoj shumë që na keni ndjekur dhe ju uroj të kaloni një fundjavë të bukur. Sociologjia e suksesit nga Kozeta Hoxha dhe profesor doktor Lek Sokoli. Sociologjia e suksesit.